Atere. Jul Gent. Hop. Normal. Albano dhe Gjoda. E bini, mbetemi, vajtë dhe largohemi. Pa, kemi një... Pikë një gësa. Kemi një... Dhe do bëni një peskat. Një numër të radhës. Jo, shikoni që andonë. Gjdo staff pune, kur vje videri, bën një takim, një koktejl, diçka, një bar. Po, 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 një grup futbolistash dhe arbitrash që po festoni. A jemi shoqata federata futbolli. Jo federata, po një grup futbollistash në skuadrë që marrë nisë të. Le themi jemi ca futbollist diku nga mosha e mesme. Po. O vini. Çfarë mosha e mesme? Mosha mesme? Pas mes do mosh. Gjota. Ti ke qenë gjithmonë portier. Mosha e mesme është kur fillon në pikë aventurë të mesme. Po mal para çfarë bëhet? Po majtë një sekondë. Ja çfarë dorë? E kam çiks me salcë. Çfarë bën? Një më mishni mirë mal. Si kalon? Oh, si shumë beshë bukurën e fundit. E më pëlqen shumë. Më ndihmoni çik ç'kemi, ç'a bën? Ah, si kalon? Samne, jemi futbollista. E dhe ç'a çeli? Ç'a çeli, ha? Gjeli si një notëron. Që ka gjeli kështu, që ka gjeli water resist. Atere, Desha dyroj gjithë futbolistave, një vitëri sa më të gëzuar, sinqerisht, normal, desha shumë e bukur, pa dje edhe ju çuna. Edhe pavarësi se në... Më më falë, kape qikë po desha të duhem. Kape... Ma kape qikë o burte, nuk lodhet mesu. Kape qikë, kape, bravo, ja, ajo që. E shkon, nuk lodhesh. Po kapëm? A, i modhje. Mërgjec. Kapë e qikë bu. Mo se prish një festën të ashtë i për mëni. Mo kapë e qikë bu. Mo se prish një festën të ashtë i që për mëni. Olele, fali sekund, fali sekund. Dinin. Ne e malim. Gjotëm. Gemin. Jo, më lua, qapon, qapon. Me qapon, me qapon, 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 qapon. O ju lo mbytë Lale. O vllai rri për ti aty. Ti do të bësh pesë. Ti ik atje. Ne do të bëjmë ndeshje shpejt. Pse po vet? Çoj pse. Me tre në mes, gati. Ku do futu futu? Pa do bin. Ma. Ka mundësi të largohesh vllai atje. Ka mundësi të largohesh. Ka mundësi të largohesh. Ma kresh. Ama ti mos bën. Ka mundësi të largohesh vllai atje. Ma kap. Nga futbolistët... Në shporta këtej mu i tjot! Nga futbolistët, kalojmë tek një parti i një profesionit te për të ndëruar, të cilët dhe festave nuk pushën fare, bëhet fjallë për policët që duan një duar trokitje, të vërtet se se a njërë të cilët punoj 24 orë dhe mundohen që të ruaj të rendin dhe qëtësin në që qytetë Shqipëris. Mirë, jemi në një parti policësh. Më falë, këtë gjelin e ka pjekur apo e ka rrahur? Êshtë i mafiosur. Kjo bugur, lalë. Që? Ka ma shqip gjur, ma vi. E, shqive se është gjelin. Këj gjelin është në kërë timri. Pas ka dhe tushi. Stop, e, falë, ma mi që këfjallin. Këtë dashur kolegë. Unë juroj. Masë mamë. O shtjefën. Këtë dashur kolegë. O shtjefën. Po qofim o në vruz. Një sekundë, sa të bajt gjallimin. Ho, da ka përrusit ministri. Të dashu polic, kolega. A ta hongër dreqë. Lene mërë burë, lene mërë zotë mërë perenin. O, dreqë, qikë valla. Hajësit. A të ngër kam tëri, shala. Një sekundë, bajt qikë gjallimin. Të dashu kolega. Mos boni si polic. Mos boni si polic, se nuk jeni polic, jeni forcat e rendit. A morë të përshë përshë përshë? Unë përshkoj të sëra jeme.
Avash, avash, tash ta fillojmë ta ndajmë gjelin në mënyrë të kulturuar. Okej, kape hanin. Hanë jo lale se këto ti. Oh, oh, mos bani shumë. Oh, ma mos bani shumë. Oni ke. Oh, oh, oh. E, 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 o, çabën. Ha, çaj, çabën. Hapi çikao. Hapi çikao. Hapi çikao. Patë lejë gjakullimin. Na foli çik ti. Nuk du mi fol fare. Patë lejë gjakullimin. E, po jo. Na ka dali legendë në trafikët, që na bosi shumë. Na ka veçik, foli çik, foli me gjeni. Na çik do na, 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 na çik do na. Kush je? Patë lejë gjakullimin. Ha. Kush je? Njef ministri nej. A? Vazhdo ti, vazhdo. Jo, gëzuar festat. A si gjo. Të lutem, mos na hiqni nga puna për festa. O lale, a nuk e bën puna për dy sytë bash. Jo, nuk e bën. Çfarë bën? Nuk e bën. Ja polic legjenën ti. Po. Pa vaca. Jeto e bën vaca. Ça ira ne di gati. Po ti çfarë bën? Jeto e bën gati. Futu. Çaka. Jeto e bën gati. Çaka. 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 Çapon. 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 Jam i marr. Çapon. Po jena kornet. Të gjithë në skenë përvec se Albanos. Poziciononi. A vjeni ju kur ju delë një tortë për para. Shikon, jeni një shef. Se mani vetën farë. Jeni një... Një qa? Grupë pune, një staf pune, i cili ka një shef shumë të rept. Po, përgjithsisht, ju nuk filloni gjë pa që da i prezent. Po, nuk filloj mas gjë pa qenë shefi prezent. Më mbyllë të kobrikim në salë. Oke. Ata au një patate, një patate, një patate! Më falë, e hëngri Spiro dje një patate dhe i ku kjo gishti. Dhe përdojnë, a i hëngri... Nuk shandot në kështu. Jo, jo. Shandot në kështu. Një hëngri një patate dhe hëngri patate. Pacim! Dhe përdojnë gjë... Më falë gotë se pak, dil pak te. Pa. Pak, pak, dite. Ç'kemi zogu? O lele, është gruja ima jo dhej, ç'kemi zogu, dite. Gruja jote? Na bëshu ime. Sa t'mira bojnë këto? To më ligë tona për festa, më dha. Më falë, se nuk e dija gjishte. Ja, se e pasam këtu grunë, hamurë. Okay. Sa mirë jemi zogu? Një gjotë, ja. Shko të gruja. Të ti më të ty. Më falë, falë, apo më lini që se po gjujem. Mua, të dhe më. Sa mirë jemi zogu? E? Ti që më për bukë, si t'ja bëjmë... Lene... Se ka, mos pregjo me dorë. Nga kjo shefi duhet me... O, Julo, do vi shefi... Mos pregjo me dorë! Do t'i shefi duhet me dorë! Harrova më burë! Harrova më burë! Dhe gjo... E ke pasu që kur... U e rrdi shefi! Ama tita... Paci, paci! Hamon, qa bëni? Mirë, shef. Si jaka dove? Si e mirë? Mirë, shef. Po që s'keni filluar? Jo, shef. Ju kam dhe në 100 derë, më mosë. Pristi mua, se më kam punë. Po, jo, shef. Kam allergji. Jo, që shajo. Ti do ashti? Të marrë, apo... Do të marrë, me. Të marrë. Merë, merë. Po marrë një shu. Merë. Këtë patate. Rafs. Dili ashtë. Dili pushuar. Hajde, ma se s'pi për një patate, unë. Hajde, hajde. Po merë dhe një tjetër të shikosh. Shefo, po s'do hasht një shefo? Jo, ullu, nuk do hasht njëri, ullu këtu. Të gjo. Hajde, mos të bërtasun të ashtë, ej, lej lafe, ti, kafsh, ullu, hajde. Hajde, tani. E, jemi mbledhë për gëzim, se bëni këshu? Po, shef. E, po gëzoni, mos se bëni këshu, qa këtë? O, sa bukur! Sa bukur! Miro, jo, ka shumë, mos gëzoni ka shumë, se mërzitem. Mërzitem. Mërzitem, mos gëzoni ka shumë. Ulluni. Ulluni. Sjeni. Që kemi? Mirë, shef. Mirë, shef. Mirë. Mirë. Qilo, që të qua një nga ju gratë të nga mbushin në gjë për të pirë? Po, më direk. Qo më t'i grua gjendit?
A, për gratë, po. Për gratë e kisha moza, pse ule, moza, pse ule. Qo, da i në gjithë për të pishë, qëse është parti, më nasi në i gotë. Qofte edhe bosh, po bimë si kur është e umbur. Po. Hajt. Ej, shefit parin, e? E po këzuar, i urojë Krishtlindje, Viteri, të qita festa. Edhe ne të urojë ty. Falemdejt, shef. Nuk po pini, e? Jo. Po pëse s'keni jeti? Po pëse s'keni jeti? Po pëse s'keni jeti? Po pëse s'keni jeti? Sot jemi mbledhur të... Shiko, pusho! Se po bërtit e ti s'kam si flasur! S'folle më. Ashtu, tani. Jemi mbledhur sot për të qeshur, për të gëzuar, tu e kupton për... Të qeshur. Për të qeshur, qeshur. Çaka për qeshur. Po për të qeshur, se jemi kështu. Jo, mos qeshni kot. Do qeshni kur të tregojmë pjesën për të qeshur. Okej, në regull. Ashtu, bravo. E dini ju që unë jam imitus. O s'ti shumë, s'kam ditur biznesmen, do me, nuk kam që një vogë që a qefti imitoja. Qiko, po e gjithet kush është këj personajji? Njënë më shumë, njënë gjithet më nësa ka. Qika shumë një vogë këtë. Kush është, ta, kush është? Se qeshët, kush është? Nuk është për të qeshur, është ta gjyni, kush është edhe një, të gjohë, edhe një. E u ashe kërri, u marasin. Kush është? Dhe data demi mo! Aaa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 a
Nuk të pëlqeu? Jo, i mbrau. Jo si jeni. Çfarë flet? Shikoj tjetër, shikoj tjetër. A munajga al mundo badrushum pum trushum. Rosela Kimpeku. Si e gjetëm unë? Ua! E, bëj mirë do me thënë. Usha, usha. Mi shiko, shiko, pusho, pusho. Tani do bëj, Skënder Gjinushin po e gjetët këtë do bëj. Kush është? Skënder Gjinushin është. Bravo. Se nuk e bëra mirë? O shef, urdhëro. Më falë. Po e bërë njësoj si Vedat Ademi. Jo! Genti e ka gabim, shefi. Unë pash vetull ata. Ishte po. Më falë. Dë gjoni tani. Ne jemi bëpër të qeshëm. Jo i dërgojmë Barcelet. Jo i dërgojmë një histori më shumë dërëndësishme nga jeta ime, do me thënë, se sa Barcelet. Isha një rrën me nënën time. Edhe... Plaç. Ta filloj dhe njërë nga fillimi. Okej, okay, shaf. Ha. Ha. Isha një herë me mamën time, kur kam qenë i vogël, edhe... Kushtë e shtë? Qiko, për filloj dhe njërë histori nga fillimi, e? Ta buktoni ta mamë. Ha. Isha një herë me mamën time, kur isha i vogël, edhe pritim kohë... Kushtë e shtiu? Kushtë e shtiu, mamë? Kushtë e shtiu, mamë? Haqë këtu ti shkurt, rejde këtu. Kusht e shtiu? Ha? Kusht e shtiu? Kusht e shtiu? Ha? Kusht e shtiu? Kusht e shtiu? Kusht e shtiu? Fisimo, kusht e shtiu? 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 Fol! Kusht e shtiu, mër, fol! E, fol, kusht e shtiu, fol! Kusht e shtiu, mo? Êshtë një ma orë. Ti në shtive? Po. Shëndet, vazhdojmë historinë. E, në që të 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 të